edhe një pyetje të fundit. Kur e ke marrë vesh më pas që kur nusja i denoncoi Danin për dhunë familje dhe Dani u fut më pas në burg, a ke patur ti kontakte me nusen? Nusen, kur e denoncoi Danin? Pasi Dani ka qenë në burg. Dani ka qenë në burg se unë më karë policia të shpia. Dani a nisë marrë për kukës. Nusja patik. Po, patik në shpia. Po, erë policia një 7-8 policë. Tha mos u frikni, tha shqyja, tha jena na Dani ti po. Na hap, tha u da dirë, tha shpo, na trak qilë, po makina, tha sh makine ki, jashtë aportës. Tha mos jesë mara ku dule, tha i loke policje, tha se ka bo dhe vendësimin. Gruja ka thonë se ko Dani pistolet të shpje, Dani pistolet s'ka pas. S'ka pas. Ja, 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 ja. Ja, me thonë ata.